Prej orëve të para të mëngjesit të kësaj të njëjtë, efektivët e policisë së shtetit janë rikthyer jashtë mjediseve të rezidencës së banorëve të MEK këtu në Manzë të Durrësit. Ishte ora 1 e mëngjesit të së njëjtës kur efektivët e repartit të forcave të ndërhyrjes së shpejt u paraqitën në portën kryesore të kampit të mujahedinëve në Manzë të Durrësit. Me një automjet të loguar policie dhe me mjete të tjera të paloguara, ata u vendosën pranë portës hyrëse dhe dalse ku nisën kontrollet e çdo automjeti, i cili hynte dhe dilte apo çdo banori, i cili si çdo ditë tjetër hyri dhe doli nga kampi. Ky shtim i prezencës së tyre shumë pranë kampit, por pa u futur brenda tij, zyrtarisht nuk bëhet e ditur se për çfarë arsye është vendosur, por burimet nga policia thanë se veprimet e sotme janë vijimsi e kontrollit të ushtruar pak ditë më parë brenda rezidencës. Ndërsa burime nga policia e Durrësit thanë se anëtarët e opozitës iraniane i kanë kërkuar leje autoriteteve shqiptare për realizimin e një marshimi që ata duan të realizojnë më një korrik kundër regjimit iranian. Policia e shtetit nuk ka dhënë asnjë version zyrtar për qëllimin e këtyre kontrolleve apo edhe kozgjatjen e tyre, por burime jo zyrtare thanë se vëzhgimi anëtarëve të komunitetit MEK do të vijojë kudo ku ata do të shkojnë, apo edhe institucionet publike ose private që ata do të frekuentojnë.